Së treti, kemi diskutuar edhe për ecurinë e proceseve të pashtimit dhe të bashkëpunimit në rajon. Lordi Cameron është një mbështetës i vendosur i këtyre proceseve dhe dihet botërisht që Mbretëria e Bashkuar ka shprehur vazhdimisht një interes të veçantë për të parë normalizimin e plot të marrëdhënieve rajonale dhe për të parë përfundimin me sukses edhe të procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, ku ka pasur hapa pozitiv, po ku në vimësi ka edhe ngecje në vënd, apo në vimësi ndihet edhe reziku i kthimit mbrapa. Dhe duke ja lënë fjalën mikut ton të nderuar dhe posaçëm sot, unë dëshiroj të falenderoj kryeministrin Sunak edhe Lordin Cameron për gatishmërinë e tyre për të mbështetur ofrimin e Shqipërisë që vitin e ardhshëm të bëhet vendi pritës i samitit të madh të komunitetit të përbashkët evropian.